me fotografi tjera. I kam disa pyetje, kështu që lidhen me kuvendin, punën atje. Shpesh je bërë pjesë e lajmeve për shkak të dukjes. Ka penguar kjo? Në fillim po, masën e jo. Ajde, kur nuk mundesh me fitu një betejë, hajde bashkë me ata, ajde. Afro. Jo, në fakt, ajde, në fillim po. Për masën e, kur kam kuptu se nuk mundem asune me ndryshua, do me thonë mendimin cili ata prej media kam pas, edhe kur kam kuptu se nuk mundem as ndryshu vetën, ajde, kam provu diqush, ajde, me pun, pak me, ajdin, me zbut këto titullat cili kanë qenë shumë, në më thënë, shumë edhe ofenduse në fillim. Por prapë se prapë, ajdin... Jënë djerë ofenduar ndë njëherë? Po. Edhe nuk ka qenë lehtë për mu, sepse nuk kam pas qaqë përvoj, nuk kam qenë qaqë fuqishëm, ajdin, me thënë, okej, këto është një percepcion, do më thënë, një gazetar ndoshta, ose grupa gazetarve, edhe ka qenë shumë vështirë, ajdin, edhe kur ka, ajdin, veç mendimi se vjeri, ose burin, ose fëmit janë të ledzu këto, për mu ka qenë shumë vështirë. Edhe une mendoj se këto, do më thonë, prezentimi e një femër në politik në këtë menjur, është një pamje shumë i keqe për femërat cili po donë, do më thonë... Me u po pjesë e politikë. Pjesë e politikës, sepse këtu është ti e të prekë në jeta private, ti e të prekë, do më thonë, edhe me... I ki në familje me këto titullat. A jam unë fajtor, sepse nuk kam ndryshu stili e vjeshës, ndoshta, po. Por nuk mundëm me ndryshu vetën për shka ke percepcion e dikush tjetër. Edhe veç kam vazhdu. Edhe tash nuk jam në pozitën e, do më thonë, diqush, tash... Unë e mendoj se Kosova ka pranu një Duda Bale si deputetje qështu qësht është. Po, brenda për brenda parlamentit, kështu deputetet të kanë ngacmuar ndë njëherë për shkak të veshjes? Jo, ne jemi shumë kolegiali. Kolegët kanë përkrahur? Jo, kam pas përkrahje, po. Kam pas shumë përkrahje femrat më randa, edin. Por, diqysh, në i vështërsi e madhë nuk kam pas. Deri tash jo. Tash ja motja atje nuk besoj se... Pozicioni i gazetarëve është në vend të... Nalt janë. Lartë aty dhe gjdo fotografi që e marrin duket provokative. Po. Edhe nëse e bojsh zoom, a në ma zoom. Të ka mërzitur kjo? Sa që me thanë, po e lo krejtë këtë punë? A, jo. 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 Do më thënë, unë jam luftarë. Nuk e drëzohem qa që lehtë. Qysh kam mesu me jetu me këto. Tash nuk kam bas pak problem. Tani do të ashojmë Dudën në një dimension tjetër, do të aboj pyetësori në rë. E kam një pyetësor me 15 pyetje. Okej. Pyetja e parë është kështu. Cili është ushqimi tradicional shqiptar që të pëlqenë mësë shumë ti? Është kam disa. Flia. Flia. Okej. Qëfar me ndonë kër eshe vetën pas qyrë? Hello, beauty! Veç kaq, nuk fol ma shumë? Jo, jo. Jo, nuk fol ma shumë. Se mund me takëty në i fjallë. Hello, beauty! Thank you. Cila është kafsha nga e cila frikso është mësë shumë ti? Êshtë... Zmija, që shpëtonë gjelë... Gjarpri, zmija, oke. Njëpëtonë, gjarpri. Edhe shqiptarë pre gjarprit... Po, po, edhe. Se me ndonë se vuaj njerëzit e drejtë? Sepse është shumë vështirë, do më thonë, për njerëz dhe rreth personë është shumë drejtë për me kuptu. Ata kanë problem me kuptim. Do më thonë, nuk e kuptojnë? Nuk e kuptojnë, po. Për këtë arsye vuaj? Po. A beson se ekziston karma? Po. Edhe karma është shumë rezikshme. Shumë e rezikshme? Po. Ja lënë disa gjëra me thonë, ajtë se të kthehet? Po, kthehet, ma vonë kthehet. Edhe kur haron të kthehet. Oke. Qa me ndonë se ndodhë me ne kur vdesim? Shkojmë në një botë tjetër. Ma e bukur se këtë botë, edhe unë e besoj shumë, do më thënë, unë me feje jam shumë lidur,
Edhe s'kam friga për vdekjes, edhe unë besoj se një ditë krejt takohemi në altë, në një botë shumë më e bukur se këtë. Faleminderit shumë.